Në këto momente do të ndjekim sepse Austria Gerda ishte një nga skuadrat që avancoi megjithëse pak me turshin e humbja të shkëlqimin, por e mbylli grupin në vend të parë duke lënë pas edhe Francën edhe Holandën dhe kolegu Ernest Koçi ka intervistuar ambasadorin e Austrisë në Shqipëri i cili flet edhe për Shqipërinë, për kombëtarën tonë Ecurin, por edhe për Austrinë. Është interesante që ishte një përballje Austri-Shqipëri në miqësorë dhe mund realizohet në ndeshje të tjera, duhet përcaktoj shorti. E ndjekim edhe rikthehemi. Zoti ambasador, e parë, shumë faleminderit për intervistën. Shumë faleminderit që ka mundësinë për të folur pak për aktivitet që shumë futboli. Në fakt, e kam luajtur shumë në Shqipëri, sigurisht në mënyrë jo profesionale. Në fakt, unë jam edhe kapitani i ekipit bashkimit europian. Me pëlqye shumë ndeshjet kombëtare Shqipërisë kundër Italisë, kundër Kroacisë, kundër Spanjisë. Kombëtare me pëlqye shumë, kanë një trener shumë i profesional edhe shumë i këndshëm, me telorit shumë motivuar, shumë ambicios. Ambasador, ju e preket pak, tha që Shqipëria kishte një grup shumë të vështirë, po shqiptarët u mërziten që ikën kaq shpejt. Duhet mërziten sipas jush? Sigurisht që jo, sepse kombëtare Shqipërisë ka luajtur kundër ekipeve shumë të fortë, Italia, ish kampion Euros, edhe Spanja, që me duket mund të jetë një favorit i madhë për të fituar titullin në këtë vit, edhe Austria, ka luajtur në Euro 2024, ishte herë e parë që kemi fituar grupin në euro. Grupi shumë i fortë me Francën, me Holandën, me Polonin. Ambasador, pam një Austri që na kënaqi shumë, gjithë Europa e quajti si skuadrën surprizë dhe kërkonin gjithë që të shkonte sa më larg. Pse ikët kështu? Nuk e di se ishte surprizë i madhe, sepse me duket në 7 ndeshje para Euros kemi fituar 6 herë, edhe kundër Italisë, kundër Gjermanisë e Turqisë. Fatkesisht nuk kemi pasur kapitanin, i cili është David Alaba. Ambasador, për ne është kënaqësi të vim këtu edhe të na flasësh në gjuhën shqipe. Si e keni mësuar kaq mirë këtë gjuhë? Kam filluar këtu afërsisht 5 vite më parë, kam filluar të mësuar gjuhën shqipe. Ndeshjet e Shqipërisë me Austrinë nuk kanë qenë shumëta. Do na e mundësosh një miqësore? Po, mua nuk është për mua të vendosë, duhet të kërkoj UEFA, ose FIFA.